Njësër, zotria thot që ka fajnë temperaturët e larta. Atëherë, këtu nuk pati temperaturët e larta. Këtu, nuk pati. Këtu s'pati temperaturët e larta. Këtu. Këtu, apo vetëm këtu pati temperaturët e larta. Këtu ka bidjeli. Këtu ka bidjeli. Po këtu. Po këtu. Tani, këte e ndanë vetëm 20, 20, 60 cm. Linja kryesore ako ke këtu. Komplet ushqimin. Të njëtin gjë ka marrë, të dyja. Ja, kjo është, realitet. I lini fjallët e bukra në për televizora ku dilni. Realiteti është tuja. Këtu është realiteti, jo aty në televizor. Se shikoj e këtu. Ta trovë. Temperatura edhe këtu ndikon. Variteti. Po jekim gjithë të duket. Hapet gjithë bimën. 20 kokra, kam shumë në 20 kokra. Shikoj zgani. Një, tre lartë skafare. Tre kokra, bima. Rdo. 30 kokra, bima. 30 kokra. Dhe lartë. Edhe farë. Dikon vapa, thë. Qa vape, thë. Qa vape. Kërmë, kjo s'ka vapë. Vedëm kjo ka vapë. Sa i ndanë? 60 centimi janë largë njëra tjetërës. Qysh kjo pas ka vap, kjo farë pas ka vap, e kjo s'pas ka vap. Kur janë mbjellë në të njëjtën kohë. Fajnë e kam farat e kam fajnë. Nuk e ka pleu dhe vapa. Duam dem shpërblim. Duam dem shpërblim. Jemi derë në gurmas, derë në gurmas. Jemi të kredhë, jemi të kredhë derë në gurmas. S'kemi që bëjmë. Do marim çantat. E, do ikim një shtetit se s'kemi qa bëjmë. Nuk ka me, eshin baruar si shtetë, eshin, janë të baruar të gjithë fshatarë, të gjithë vermerët komplet, janë të baruar si vjetë. Me farat që nga bjenë, me farat që nga bjenë, urdo, urdo, osgani, urdo, iksuare do madhja tjetër. Se nuk e qëtu. Urdo, bima ka zemë komplet, urdo, bima. Shikoj këtu. Filmosha ndim atanda, shi ozgani ka marur pun. Sibim. Sibim ozgani ka marur pun. Urlo shiko këta, qa bime është kjo, edhe qa bime është kjo. Urlo shikoj. Urlo shikoj këtë dhe. Edhe qysh nuk e pas ka fajnë fara. Urdo ja ku e ke tjetërën këtej ma tanë, që qysh o zgani që këtej. Ka maruar bima, kurse këtu s'ka maruar. Që ndanë 60 pond resti nga resti. Ta që si mund t'ja qojmë për pjesën e farës atë i zotrisë. Që thot nuk e ka fajnë fara. Shkosja, të është shtoke e shile, si bim, dhe ajo ndër është zverdur, ka maruar punë. Që prodhimi është, do më dhe në është punuar një lojë, si me këte dhe me këte, plerat janë hedhë njëta. Urdo, e shile brendë. Që domate është e kuqe nga jashtë. Qëne kjo domate, kur nuk e ka fara dhe më delë domate e këshu. Që do t'ishte brumë, domate. Edhe i zëtria më thotë mojë që nuk është fara. Që është fara dhe s'kanë arsye tjetër ata që të flasin. Nuk gjendet e drejta. Janë qërë vërë fërëmërët me këtë dojë fare, komplet zona, komplet zona, e mizë e kjesë, komplet.